Kërkesa lartë për eksportin e produkteve bujësore, po favorizon së fundmi fermerët që kanë kultivuar perimet në sera në lushnje. Lakra për salate kultivuar në zonën e Krutjes, jo vetëm që është shitur e gjitha, por ka shënuar edhe një çmim të lartë. Aktualisht fermerët po eksportojnë këtë produkt me 80 lek për kilogram, çmimi i cili po justifikon edhe koston për një sitë sipërfaqes. Prodhuesit thonë se gjithë sasia është shitur, ndërkohë që kërkesa për eksport është pothuajse e përditshme. Si vjet ka qenë goxha vit i mbar, prodhimi ka ardhur i mbar dhe çmimi është shumë i mirë. Kërkesa është e lartë, plus që kemi dhe sipërfaqe diku të 5 hektar. Këtë kulturën e kultivojmë për vit. Vendet e lindjes si Polonia, Lituania dhe Estonia janë eksportuesit me kërkesat më të mëdha për produktet e lushnjes, pa përfshirë këtu edhe shtetet e rajonit. Përballë kërkesës së lartë, çmimi i shitjes ka një urritje. Është gjithë eksporti, gjithë shitur, vetëm cilësia, po që më mirë më shtrenjtë akoma. Pa. Tjerat shkojnë në vim. Për cilat vende? Në Komunitet Evropian. Sa është sasia që ngarkoni? Varet nga kërkesa. Sa keni arritur në ditë? Vetë 30 tonë. Moti i ngrohtë gjatë periudhës së dimrit favorizoi pjekjen e shpejtë të perimeve në sera, duke bërë që fermerët lushnjar të jenë të parët me prodhimet e freskëta në tregjet e Evropës. Kërkesa e tregut të huaj është reflektuar edhe në tregjet vendase. Sot konsumatorit shqiptar prodhimet e serave i kushtojnë më shumë se sa një vit më parë.